turiste, një antarë komunitetësha, Mikej Shëndon, njëri cili gjendet gjithmonë pranë aktiviteteve të PDU-s, zonjën Ruko Sako. Ju falemderit zonja Mesila, Doda, ose Demi, nuk do t'ju vinte keq. Ju falemderit. Ju falemderit kryetari PDU-s dhe gjithë patriotëve të mi dhe gjithë pjesëmarrësve në këtë sallë. Dy parafolësit e mi më shqetësuan, por më kujtuan në nëntime. Në qofë se gjati fletë për masakrën që është bërë në shkollën e Paramthisë, ati ka qenë edhe nëna ime. Jam shumë emocionuar. Është vështirë të dëgjosh gjëra të tilla, por unë jam rritur me ato. Ndërsa sot, dua të ndryshoj pak atmosferë dhe të shoh një çik më përpara. Unë kam lindur nga dy prindër, njëri nga Gumenica e tjetëri nga Gardina, nga Gardiqi Paramthisë, fillë pas qlirimit të Shqipërisë. Por, nëna ime ka qenë jashtëzakonisht e kujdesshme dhe të gjithë ne fëmijëve, të cilët u bëm shumë, nuk na linte asnjë ditë pa treguar për çamrin. Dhe prandaj unë do t'ju drejtohem tani në këtë moshë që unë do t'ju drejtohem vajzave dhe mbesave të mia çame. Do t'ju drejtohem zonjave të çamërisë. Dhe do t'ju drejtohem atyre zonjave shqiptare të Shqipërisë që rrisin fëmijë çam. Që të mbajnë afër, shumë afër fëmijët e tyre, të njohin me historinë e çamërisë. Mos ti mësojnë ata që mos t'ju vi turp nga fjala çam. Ajo nuk është nofk, ajo tregon taban, ajo tregon prejardhje, edhe pa taban nuk qëndron trupi në këmbë. I këshilloj ato zonja, të cilat kanë fisnikun, kanë misionin e tyre më fisnik në botë, të sjellin në jetë djemë dhe vajza, edhe t'i edukojnë ato. Gjatë gjithë jetës nuk mbaron detyra e prindit, në çdo moshë që t'jesh. T'ju mësojnë atyre se varret e të parëve tanë janë në çamërinë e bukur. Por t'ju mësojnë dhe tjetërën se ka shumë eshtra të parëve tanë, të cilat janë në varre masive dhe që neve nuk e dim ku janë. Do Zoti të jenë brënda çamërisë, në mos greku nga frika edhe të vdekur i internon në Peloponez, si që bëri me prindët tanë. Në vitin 1913, u bë pa drejtësi e madhe për çamërinë, për gjithë Shqipërinë, u shkëputën Çamëria dhe Kosova, u shkëputën pjesë që ju dhanë Maqedonisë dhe Malit të Zi. Një heshtje totale, edhe këtë pa drejtësi e bëri Evropa, e cila vazhdoj të heshë, sepse spastrimi çamëve nuk është bërë në një ditë. Ka filluar që nga 1913 dhe çfarë ngelën të fundit u spastrua në 24. Edhe në 24 një heshtje totale,
Nuk mund të harroj baban tim që thoshte, se ne erdhëm këtu, në Shqipëri jemi shqiptar, por edhe të jemi afër, se nuk do heshti bota, neve do kthehemi në vendin ton. Gjë që nuk u bë. Por, vazhdon të heshte edhe sot. Ne nuk vizitojmë dot varret tona, varret e të parëve tanë, ndërsa lejohen nga qeveria shqiptare të ndërtohen varret njërë të ushtarëve grekë të cilën erdhën si pushtuës për Seval. Edhe jo vetëm kaq, por mas 100 vjetësh, Evropa jo vetëm që heshti për ne, po bëri të njëjtin gabim që bëri me ne, Çamërin, edhe me Preshevën. Kalojmë pak në Prishtinë tani, sepse është gjithçka gati, do të flasë kryeministri.